Ta ja din veç njerëzit si une. Ma ke ofen, fish pak se menen të Klodion e kam, ma ke ofendu, tha, femnën. O, ju ka hup kontrolla Martina. Që ju kam ofendu mërë, unë sot ja bona qëto në dhomë, thash me mgu mu, thash dash për i femnës, thash se e ke lëndu. Thash se s'ko me ta falë. Ka njerë në kur po gut na s'me një vetë. Pse me doki për femë, mos ke nevojë mu doki me femë, këtu të vetë me vendos. Po njota kish me dije, ose publika s'she, unë s'kam po një njerë se 100 herë ti këshyr ti do. A mu nuk i thashën e mund se këtu keq kuptohen sanet, vlla. Këtu fjala ma e vogël, po keq përdoret. Po shfrytëzohet. E pse i thosh, pse i thosh atëherë ato fjalë? Pse s'koncentrohesh ka të folë? Pse gutesh? Se sa u qova që atëherë dhe na u kap mu e dalqës. E shka i thote? Thash me mgu mu, thash ndahesh, nuk e di qka. Por me qa tendencën si ndark, që i thash, nali statusin që e ki, edhe po të zgjedhi ty. Po sot ja thash me fjalë pak matrana, din. Po, qysh ke për që pyetja në ta kuptoj? Pyetja ke. Pyetja ke. Po. Vesh një sekundë. Po, për momentin, a e kështë zgjedh Endrin apo Klodin? A mo të ti... Momentalisht. Përgjigjen e ke thonë perfekt. Po normal. Perfekt. Momentalisht, vlla, zgjedhi Endrin, pse so single edhe e një, prej 15 vjetë kur i kum pas, 5 vjetë lidhje jam kanë me to, e di qëfar njeri, ja di vlerat si person, edhe normal Endrin, ky ka status, këto nuk e zgjedhi. Nuk mu i me zgjedh, se Ata e të tha ty momentalisht u diçka. kanë. Ai tani reagoi, tha, pishe dashnia jote fake, sunalke. Ky emocional hiç inteligent. Ky do më thonë i kallzoj publikit se ka shumë pëlqim ty. Po sot vetë se ra, e njëti, ti tha e këshirë ma shumë se unë. Qa ke diçka puna, që janë nisë me kesh. Po, tha. Ka, ka. Ai, tha, ludi, tha, zemra, si shkon. Se mu, Edhe ma shumë si mu. O, Ludo. Po. Ej, unë s'po muj më me hi me ta në luft, mu po fëtën me kesh. Pasha zotin. Ani kur, është pak, Erë, shu zërë kjo, me këta, kur gjenë me këta ditë se du të më rujtë se në debatat rënë. Kjo sukra ta sukra ta priftat se na dën me ujë se na gjujnë, edhe kjo kështu. O, kem shifa. Pasha, E din? Valla, bej nesër, ka një kum dhënë se mos vente. Pasha Allahin. Ata që keni lojën e repta, bravo të qoftë. Mure bajt, apshe. Se ti me nën, Alla ti tranosh mas tin me. valla po shpirti më shkon. Valla, si të mos duket lundrimi ti je fat. Po. Hajde, bo, hajde. Po, o, Arditi Tuk se u- shpinën Pa e s'po ka dal pas. këtë, Arditi u dërzu, kështu ja kam e punë. Ë, Se më dorëzuar ti ti? po ti ti ka palu. Janina është ta zemra. Ta shumë mirë, vëlloj, mi Se bol anis. ka nejt 95 ditë, halal i koft. Edhe dy Arditi javë. ka Edhe thyrë unë rekord, vlla. Më nejt njerë që ka që Arditi du të më koni fort. Ka viral ka shku një 1000 herë. Me ato dancingat e veta, humorat e veta. Inshallah veç ka sukses. Si cili për neve. Fiks. Pasha zotën. Edhe se cili ko me pas, Sen besoj. keq për ti, a? Se cili besoj që ko me pas. E, nesër i keni pyetjet, ha? Nesër Po, interesant. garant. Ajo vinë veç mas, apo au, so Anitës edhe ty? Bashkë. Darkën e keni. O, interesant që shoh Farë në. dreqi, jo bre, atër më kanë ardhë 4 muaj sa Anitës. Edhe me ato kështë. A di çka tha? A di çka tha? Tha me nisë dhe Big Brother, tha vetë kisha ardhë, s'kisha ardhë me njëtë. Allah ile. Po, Ma e fort je vetë. E bajsha me në me vllavin tem, hiç s'kisha funksionu. qërë me ko... Nuk është puna se funksionon, por nuk mënesh me një. Ta marrësh me në gjim, unë kur e një debate, ndoshta është shumë mirë, është krejt në rregull. Po nuk nihesh mirë se e ki mutër, a din? Edhe din që jeni një banore. Jo s'ka rëndësi ajo. Apo thu A ka ndodhë kjo s'ndikon, a? Big Brother, a ka ndodhë Big Brother 2 vjet me hi? Po, po jo dy motra. Kur s'kish ai me vllavin tem? Ai ma kish kry, smut ma kish smu me krye barke, a? Asën se di që ka një dy motra në ere. Jo bre, jo ma mirë vetë, o ju. Ndoshta është ajo po thjesht. Vet ki lind, vet ki me dek. Jo, jo, po kur e nin të debatu, tu i thonë diçka, Pavarësisht që ti e din, unë këto ja kuptoj shumë familjarëve që shnihen për neve. Se na në fund ditës na e dina ku jena dhe për qa jena. Po jashtë ndikohen shumë ma ndryshe, se unë e vrejt e njëta. Pra, unë jam me, me një format njëjtë. Unë jam gjendje kur mos më nalë prindën gjithë Aty jam dakord me ta. Ama njëtën nuk muj me një. Edhe njëta njëjtë për mu, për shembull. Se, a, po, se është një farë, pff, unë e iki, nuk rri heq. S'rri qatë në debat. është ndin. Ose për shembull janë një dyjat, na i kena mendimet e njëjta, se na jena rrit me një shtëpi edhe normal që mujna kena sene të ndryshme, po mendoj ndodh që jetojna fjalë direkt Shumicën e keni të po. Po. E qa më përsërit fjalët. Po, po, familja kështu ndryshme një ka. Po moj, shumë. Kështu e vrej Ta ka pas një shok, se ka konë Big Brother, shok. Sa shok, po po ta laj pak me ta një shku me shku me hangër, darkën pa të kallzu, kish pas nejt një një muj, s'du mi thonë emnin vjet. Tha, mas shumë ti tha kam buj, tha nana, tha masanena, pse je aty, tu ka gjujt aty, si e brojt aty, tha unë e burë i urt. tha, disa ka vujt, tha nona jeme, me ko ka vujt. Tha, qysh se ka kuptu, tha, so loja. Sa ju kishin pas, e kishin pas ofendu me fjalë. Ai s'ka mujt me mbrojt. Nona vetë kish pas vujt shumë, familja. Tha, unë e nesë të netë, tha me atë banor, tha, ata hec të kujtu, tha se unë jam keq. Po qa, qa është që po na këtë ujna dhe mas një ore me harru edhe çka thanë, Po. Ama ata jashtë i mojnë kitë me. Në kejt, po, po, që shtu më ka thanë. Allah i. Po shoh zotën. Sepse ata janë më real se ne, sepse nuk I pas thonë nëna vet, po, po tha ku ka dal, tha nëna, nëna tha zbe, tha djali jam çka të kanë bërë, kështu tha, jo, më kanë rregull, Thuajnë gjërat harrohen, si ka mundësi, unë si harroj vlla. Para me Jo, më nëna jote e ka kuptu lojën. Do që nëse ty të ofendoj une, edhe unë vit kërkoj fal. Po mirë, unë kër... po nuk është diçka e rëndë, se Unë them buongiorno poco, edukazione.